Shtetet e bashkuara kanë thënë se kanë zhvilluar diskutimet të sinqerta dhe profesionale me përfajsuas të Talibanve në Doha dhe Katar për dy dit dhe janë fokusuar në fush në sigurisë dhe terorizmit përfshirë dhe që të tjera kyqe për Afganistanin. Delegacioni Amerikan është fokusuar në shqetsimet për siguri dhe terorizm dhe rrug të sigur për shtetësit Amerikan dhe shtetësit e tjerë të huaj përfshirë partnerët tanë Afgan. Diskutimet janë fokusuar në të e njëriot, përfshirë pjesmarin e rëndësishme të grave dhe vajzave në të gjitha aspektet e shoqërisë afgane. Të duja palët kanë diskutuar ofrimin e ndihmës humanitare të shtetet bashkura drejt, drejt për drejt për popullin afgan. Këto kanë qënë bisedimet e para të drejt për drejta me zdy palve, prej kur talebanët kanë marë kontrolin e Afganisanit në gusht të këti viti dhe që kur trupat për endimor, janë tërhequr nga kështet. Zyrtarët Amerikanë kanë thënë se bisedimet nuk në nën kuptojnë të regullit Taliban në Afganistan. Zënë si politikit Talibanve, ka thënë se Ministria Jashtë me ka siguruar Shëban se u dhehejësit e shtetit nuk do të lejojnë që terrori Afgan të përdoret nga ekstremistët për të njësër sulme kundur shteteve të tjera. Këto deklarata ka nardhu një dit pasi Talibanët, kanë thënë se nuk do të punojnë me Shëban për të frenuar një dek të dhunshme të grupit militant të shtetit islamik dhe kanë insistuar se autoritetet amerikane mund të meren vet me grupin.